Shqipëria priti 4.6 milion turist gjatë 3 muajve të sezonit veror, por ky fluks i lartë ndikoi shumë pak në rritjen e konsumit në vendin tonë. Raporti i fundit i Insta tregon se konsumi i popullatës në 3 muajin e tretë të këtij viti është rritur me vetëm 2.06% nga rreth 4.03% që ishte në 3 muajin e dytë apo 3.05% që ishte në 3 muajin e parë të 2023-shit. Ky ngadalësim i konsumit gjatë kësaj periudhe, i cili është ulur me rreth 2% në krahasim me 3 muajorin e dytë të vitit, tregon se çmimet e larta kanë frenuar qytetarët që të shpenzojnë. Në këtë 3 muajor inflacioni ka qenë 4.1% dhe rritja më e fortë ishte pikërisht tek mallrat e konsumit. Po ashtu ndikim në reduktimin e konsumit ka dhënë edhe ulja e popullsisë dhe emigrimi. Pasi në 1 janar të këtij viti vendi kishte 31.807 banor më pak se në 1 janar 2022, por teksa konstatohet ulja e konsumit nga qytetarët prej çmimeve, nga ana tjetër dëshmon faktin se edhe turistët që vizituan vendin ton nuk ishin konsumator të mëdhenj dhe kanë shpenzuar më pak se në vitin e kaluar nëpër bare, hotele, restorante, markete e të tjerë. Kjo për faktin se një numër i madh vizitorësh të vendeve të rajonit janë pushues 1 ose 2 ditor. Për shkak të konsumit të ulët të turistëve, qeveria ka kërkuar edhe nga bizneset e sektorit të turizmit të rrisin standardet e shërbimeve me synim që të kemi turist luksi. Konsumi gjatë këtij 9 muajori u rrit me vetëm 3.04%, që është shifra më e ulët e regjistruar që prej karantinës e shkaktuar nga COVID-19, pasi vjet konsumi në këtë periudhë është rritur me 8.17% dhe në vitin 2021 është rritur me 4.2%.